moderatorja e dashur për publikun shqiptar Bora Zemani dhe ish partneri saj DJ Vin Veli janë bërë sërish bashk dhe shkak për këto u bëj biri tyre arbori. Ditën e sotme i vogli ka pasur festën e abetares duke mbyllur me sukses klasën e parë. Këtë moment kaq të rëndësishëm në jetën e tyre ka bërë publike Bora, ku vjet të re që në festën e arborit janë shumë familjarë të tjerë. Sa shpet u rrita u arbor, për çdo gjë të re tëndën mendoj, kjo është dita më e bukur e jetës, edhe sot e mendova, të paktën për gjysmën e festës që arrita të qetësohesha se në fillim çdo gjë ishte e turbullt nga lotët dhe emocionet e bukura. Sa krenar jemi për ty arbor, i vogli im, i madh sa bota të dua pa fund. Me zipres ditët e tjera më të bukura të jetës që mi dhuron vetëm ti, ka shkruar Bora Zemani krahas fotove.